që ishte një nga bisedat në fakt që nuk e kemi pasur asnjëherë më parë dhe një eksperiencë e prekur tani nga momenti në moment. Mirë, tani do shkojmë me një material që ka përgatitur gazetarja jon Erza Nila. Ajo ka bërë në fakt ditë me radhë hulumtim dhe kërkim në gjithë qytetin edhe fshatrat e Podujevës për ta kërkuar një, siç e përshkruanin, një të moshuar që jeton vetëm, nuk ka kushtet e mira, por që ka një zemër shumë të bardhë. Dhe në fund, pas disa ditëve kërkimi, e gjeti. Dhe na njeh tani me personazhin e tij, me të gjitha të kaluarat e tij, por edhe me realitetin as pak të bukur ku jeton ai sot. Ky është Latif Lugaleu nga Surkisha e Podujevës. Gjithjeta e tij ka qenë duke i mbijetuar varfërisë skajshme, situatë e cila e shtyu të punoj që nga mosha 17 vjeqare. Sot ai është 93 vjeq, duke jetuar vitet e mbetura të jetës në vetmi, por me një mori përvoja për të ndarë. Unë ja kum nisë punës basë 48 në sene, kërë marrua që kjo hekuru dha Prishtinë për Podujevë. Edhe jena konë fukare, dëpë, lajme detaj, shkova me hi në punë nuk më pranëshin, si kisha 17 vjetë. Njoni nëllë mungë tha, o djali koj, tjeta shë i Surkishit. Për qaj e orë diko, tha shë morë me hi në punë, a hinë në punë, tha shë jo. A i shkonë, bëja gjithë dhe hezë aty, Tha valoha jarë shti, tha të cëtë që të në punë, ja ku me dolë me krej që të argatë. A një tha, shtine veç, stajsh nuk i qkruj, nuk ja pranoj stajshin, një vjetë nuk ja pranoj. Vete ja pranojnë që është të tharë po, pranove më shtine në punë, e ja nisa po bo ju e ne, po isha i vogël e dhe pantën shgujtë, po dikur na më quen në shkullë me macineri, më pëjmë me mësuhe. Shkova e kryva macinerin edhe ja fillova punës me punu me macina trona. Peja atëheri gjithë kërë parë në ali. Ka qëndruar në mërgim me dekadat të tëra dhe fati i ti nuk e latë kishte kur fëmi. Po vetëm nuk këm posë fëmi heqë, këm posë grunë. E më ka dhekë që 5 vjetë ju me të qërë të veç vetëm, me Allahin, edhe me juve, ale. Une tash janë në fojnë vete, se në kumnet të shpia, gruja ka nejtë shumë kërë vetën, me nonën teme ka nejtë. Ju më hinë gjuna dhe me ta. Përveç punës në për Balkan, ka pasur fatin që të punoj edhe në përvendet të ndryshme të Azis. Kjo është edhe arsyeja që flet 4 gjuhë të huaja. Gjermanishtën e di, pakun kërë Gjermani ko gjamire di, frangishtën e di, parleve u france. Na, dojsh. Për ka? Dojsh. Zhe parle të svit, une e di kretë. Kambodgjishtën e di mire, Slovenqën e di ato e di tonë gjinja të e di. Ka mësë këmë punua, krejtë. Ja përkëm njësë pej tri glovin në Slovenia atje, e renë kodrëve të noja, udhë këmë maru, ato udhë këtë unë i këmë maru e renë. Deri që më shkua apet, rrëthë e rrëthë më shkua në tri glovin, Makedonije. Ka mësë këmë punua. Jëmë konë në Kambodgjë, në Phnom Penh, nësi a nuk vilë, jenë ato farvene, ato shërët e tyne. Jëmë konë një ndi, jëmë konë në Bombaj, jëmë konë në Rangun, jëmë konë në Siri, në Liban,
në kam bëjsh dhe ne bëjsh më lëtën mu e më nëllë për krejt me nejt aty. Më thiri ambasadori tha, hajde tha se ty të ka dhonë shonë sa me nejt në kam bëjsh në dash me nejt për gjithë mbërën. Thash ju vëllë nuk ri, nuk nejt ame. Latifi ka qenë aq punëtor i mirë sa që në kohën e tij ka rënë edhe në sy të Titos, ish presidenti të Jugosllavisë. Unë e kum po Titën edhe më konë që punue në autobutin, më konë në Vladiçin Homë. E kure këna kry autobutin, uvarë Tita, dita e po e ka quen një njëri me vëllga, tërë s'ka posë kështë kjerë. Veç pak kire e ka qua një vëllë e orën me morë në Vladiçin Hënë me më qua në Shkup me festu e ditën që e lëshumë në qarkullim autobonin. E Ivan Goshnjok ju kënë të dhunë të mojtë fjallim, Tita kërë më shënë aty me vëllë, Tita shkonë të fëllë me një plokë. E la plokë nërë të une edhe më fëllë muë Ivan Gushnjok t'i tha, nale pak, pusho pak se pe prezentojmë, thët që të punëtorin të në matë mirin Latif Lugullin. Nga puna e ti e palodhur, a i ka pasur të ardhurat të mëdha, pavarësisht se sot jetoni vetëm në varfëri, duke shpenzuar ditët me shok, ose duke shëtitur. Unë porë ku morë i marësha se punësha 12 saat. E 12 saat, 4 saat ma nëzëshin një rrugë, temë njëjtë, 5.000 evre i bunka i marësha atëhere. E jë këmë blikë këtë të tokë, unë edhe aty në vlaznive, këtë jë këmë blikë të tokë, unë me porët mija. E vë dhe sëtë në këmë ka dollë mirë qashtëve. Për më këtejnë me të kjeqe. Unë këtu nuk rri ditën heq veç, shkojnë për dije me shëqnirë, shëqnurë në rri me ta, e folin namazet, edhe qështë. Unë edhe në gurbet kërëm konë, gjithë këm lezu kuron edhe i këm folin namazet. Drejtori general, kërër ke kuha 12 saati mu fol namazit drekës, e që i këni punëtër të shkëthu i Latifit, shky me maqinën e krye punën të omej. A sërbu konë. Une pej 9 vjetë në gjenoj, a 30 që mi lindën.